shkuar që gazetaria gjelbër dhe do ta përmendim, po thjesht çdo emision është janë vetëm betorinat, po domethënë e shohin që është inovacion, prandaj ne duhet shkojmë drejt inovacionit. Patjetër, për shembull edhe ekonomia remote ose ekonomia nga shtëpia, puna nga shtëpia, është një shembull i mirë që tregon se secili profesion realisht mund të përshtatet ekonomisë gjelbërt edhe tranzicionit të gjelbërt. Pastaj kompanitë, për shembull, që nuk që kanë mundësi të krijojnë punë nga shtëpia edhe punë online realisht i minimalizojnë nevojat për ndërtimin e zyrave apo objekteve fizike për shembull. Edhe kjo në plana fatgjate realisht e minimalizon shumë nevojën për ndërtimin për përdorimin e betonit, shtimin e objekteve të tjerë. Paralelisht me këtë puna e njëjtë realisht me cilësinë e njëjtë kryhet nga njerëz të njëjtë, nga ekspertët, nga profesionistët e njëjtë. Po ndërkohë kompanive ju mundson që edhe ti minimalizojnë kostet po edhe të ruajnë ambientin edhe mjedisin duke e krijuar një performancë e njëjtë. Në planin e juaj, në profesionin e juaj si urbanist për shembull, cilat janë ato punë të reja të gjelbra, profile të gjelbra që mundën të rinjë të marrin, të përvetësojnë, të kenë, të fitojnë një uri të reja. Realisht tash unë vjedhën nga fusha e edukimit. Po. Nga arsimit lartë, që janë pjesë të UBT-së, Universitetit për Biznes dhe Teknologji, dhe pjesë stafit akademik në Fakultetin e Arkitekturës, Planifikim Hapësinor, po edhe menaxhoj me Institutin për Studim Urban dhe Planifikim Hapësinor, e cilë realisht merret paralelisht me pjesën e edukimit edhe me pjesën e analizave, me projekte edhe ulumtuese, po edhe projekte aplikative. Edhe kjo realisht neve na ndihmon që edhe studentëve të komponenta e edukimit, të kemë mundësi që të kishim në projekte tonë, në proceset tonë, në mirë që të shohin gjanat edhe në diskutimet jo vetëm në aspektin teorik, po edhe në aspektin praktik, po edhe të në ndimojnë. Në këtë kontekst, realisht janë pa fund profesionet edhe aftësitë e reja që po fokusin në transportin publik, në transportin jo motorik, pastaj fokusin në dizajnin e qëndrueshëm urban, në planifikim e qëndrueshëm urban, dizajnin në peizazhin urban, në dizajnin e peizazhit urban, dhe thënë janë gjitha këto profesione të reja, dhe thënë edhe teorikisht, po edhe në praktikën profesione të reja, cilat ne inzisim pra, nuk ka nevoj që të kryjnë shkollë të reja, ato fakultete që i kanë kryrëve të marrin disa njëhurit të reja, është kështu. Edhe proces edukimit, thash maherët, është dashtë edhe duhet vazhdimisht të nështrohet konstante të ndryshimit edhe përshtatjes me realitetin me kërkesat e tregut të punës. Po, kjo e jotja shumë filozofike, kështu prandaj po provoj të flasim me terma thjeshta që njerëzit... Po, prandaj përmendët transportin e qëndrosin, përshamu dhe profesionet tjera, se dhe mos të menagjimi i resurse ujore, përshamu dhe është një komponent shumë e rëndësishme, pas taj planifikimi edhe menagjimi me resurset e energjisë të ripërtreshme, shumë komponente e rëndësishme. Në dhe në gjitha këto, cilat vinë nga pjesa planifikimit urban hapsinor, cilat ndimojnë në kompletimin asë të rëkëndshet të qëndrushmërisë, që quat që është përbet nga komponentet e aspektit midisorë sociale dhe ekonomikë, po dhe ndimojnë në të që pasaj me qenë trend me kërkesat e tregut të punës.